teksa ka mbetur vetëm një javë nga atakimi i nivelit të lartë Kosovë-Serbi në Ohër. Partitë opozitare në Kosovë janë shprehur me skepticizëm ndaj qëndrimit që ka mbajtur kryeministri Albin Kurti. Nën kryetarja e Partisë Demokratike të Kosovës Vlora Citaku thot për Kosova Press se kryeministrit Kurti i ka mbetur që të shkojë vetëm në ceremoninë e nënshkrimit të marrëveshjes, pasi konsideron se ai është pajtuar me gjithçka, çka ka plani franko-gjerman, përfshirë edhe zbatimin e tij. Kryeministri tashmë është pajtuar me çdo gjë në atë plan dhe është vetëm çështje ditësh se kur do të mbahet ceremonia e nënshkrimit. Më kritik, karshi kryeministrit është deputeti Lidhjes Demokratike Avdulla Hoti. Ai është shprehur pesimist se Kurti do të shtyjë përpara agjendën e tij teksa ka theksuar se i vetmi negocim që do të bëhet do të jetë modaliteti për statusin e kishës ortodokse dhe vetë menaxhimin e komunitetit serb në Kosovë. Ta nuk janë gjendet të negocojnë asnjë gjë. Çfar degradimi ky është i procesit që tash dialogu bartet në shkup, edhe bartet veç me negocu datën kur themelohet asociacioni. Edhe këtë statusin veçantë kishave ortodokse serbe ose modalitetet e vetë menaxhimit të komunitetit serb në Kosovë. Analisti i procesit të dialogut, profesori universitar në Britaninë e Madhe, Seb Bytyçi, thot se Kosova e ka komoditetin që të negociojë më ashpër përsa i përket aneksit të marrëveshjes me Serbinë. Kosova është në një pozitë më komode kur është arritur pajtimi për planin në përgjithësi që nënkupton njohje de facto nga Serbia. Dhe gjithashtu kjo nënkupton se nuk mund të ketë kthim mbrapa për Serbinë, që ja jep Kosovës një komoditet që të negocioj më ashpër sa i përket aneksit të implementimit, ku përfshihen edhe çështjet që kanë bënë me asociacionin. Më 18 mars në Maqedoninë e Veriut, pritet të mbahet takimi mes kryeministrit të Kosovës Albin Kurti dhe presidentit serb Aleksandar Vučić, ku pritet të diskutohet plani i Bashkimit Evropian për dialogun dhe aneksi për zbatimin e tij. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.